dole në përfundim. Me dashë Rozana, di çfarë bëti? E di çfarë bën Rozana ty me dashë? Te fut kështu. Po. Bum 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 bum. Ashtu. A more vesh? Ashtu. A more vesh? Rozana ty te mban me fshi këpucët. Ashtu. More vesh. Po. More vesh. Ke të drejtë. Ti je vetëm një plotësim i Rozanës. Okej. Edhe as nuk e plotëson dot. Të dy bashkë nuk bëheni një. Okej. Në rregull? S'ka gjë, bëhem një me Valbonën unë. Dështa. Bëhem një me Valbonën, nga që e ke problem ti. Jam një me Valbonën. Ti pikë dështa. Në rregull. Ti Valbonën ke nderin, kesh nderin që po i rri. Kam unë nderin. Por kjo po është nderin e kam. Është zhurru. Po nderin nuk e ke ti. Kur vjen në këtë shtëpi, me unaz, pa unaz, jo fshina. Ti të kesh nderin që po qëndron afër kësaj vajze. Në rregull? Po kjo është vërbu, Dëgjo, është vërbu me një palaço si ti, që nuk nuk je ti dekorata nderi këtu në shtëpi. Që nuk e ka respektin po, për t'ia dhënë kësaj po, vajze. E kuptova, e kuptova. Po është shfrytëzues. Të kuptova Po është shfrytëzues. Të kuptova, të kuptova. Të kuptova. Ti je shfrytëzues. Të kuptova. Dhe ndër vite kuptohesh se të kuptova. Këtë gjë ke bën, ndër vite këtë. Du shumë e kam bërë. Po, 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 po. Ti je shfrytëzues. Po, ke të.